Koalicioni Alianca me Besë, sipas gazetarit Isen Saliu, është historik, pasi sipas tij ndërpritet një praktikë mungesës së bashkëpunimit në mes të subjekteve serioze shqiptare mes veti. Ai tha se subjektet e deritanishme nuk e kishin as pak problem të arrin marrëveshje dhe të bashkëpunojnë me partitë maqedonase dhe të jenë në koalicion me ta edhe kur shqiptarëve u ndodhin tragjedi të mëdha si Mosra, Sopoti, Prodeci dhe lagja e Trimave. Ndërkaq koalicionin BDI-LSDM ai e cilësoi si jo të natyrshëm, duke ju referuar qëndrimeve të këtyre partive të shprehura publikisht para zgjedhjeve parlamentare. Mendoj se koalicioni Alianca me Besën është një koalicion që buron nga vullneti i shqiptarëve. Kemi një koalicion i cili ka kapacitet të mbrojë votën shqiptare dhe të sjellë ndryshime që do të hapin rrugën komunat shqiptare, nëse jo më të zhvilluara, atëherë të jenë njësoj të zhvilluara dhe të rregulluara si komunat të Maqedonase. Koalicioni LSDM-BDI është një koalicion pak jo i natyrshëm. Nëse bëjmë krahasim me qëndrimet e këtyre partive publikisht të shprehura para 7-8 muajve para zgjedhjeve të 11 dhjetorit, është koalicion që sa po e vërej unë nuk pranohet mirë as të një pjesë e madhe e strukturave të këtyre partive dhe një pjesë e madhe e antarësisë e bazës partiake. Ndërkaq sipas profesorit universitar Selam Isejni, koalicioni Alianca me Besë do të duhet të jetë kontribut plotësues i skenës politike dhe demokracisë në vend. Ndërkaq sa i takon atit të LSDM-s dhe BDI-s, Isejni tha se koalicionimet e kësaj natyre mund të jenë me epilog triumfal për dikë e për dikë tjetër me epilog fatal. Koalicionimet gjithmonë janë politikisht legjitime dhe në këtë situatë nuk mund të bëjmë përjashtim. Pavarësisht se si mund t'i cilësojmë për nga përbërja këto koalicionime dhe rezultati final që pritet të dalë nga ky bashkëpunim, do të duhet të jetë kontribut plotësues i skenës politike dhe demokracisë në vend. Ndërkaq sa i takon koalicionimit BDI-LSDM, këtu në rastin konkret do të verifikohet pjekuria politike e aktoreve politik, si dhe orientimi eventual i shoqërisë tonë drejt konceptit multietnik. Po në veçanti do të jenë të rëndësishme për faktin se në fund të fundit do të jenë me impakt kapital për disa nga aktorët e skenës politike. Këtë koalicionime në rast konkret mund të jenë me epilog triumfal e për dika me epilog fatal. Gazetari Saliu thot se koalicionimi mes dy subjekteve politike shqiptare hap rrugën për ndryshimet tek shqiptarët e Maqedonisë, për pengimin e një dukurie negative që vërehet për gjatë kohë, siç është vjedhja e votave të shqiptarëve, manipulimi apo blerja e tyre.